Kompania më e madhe e ndërtimit të anijeve në Kin, Dalian Shipbuilding Industry, pas testimeve të ndryshme, kanë nxjerrë në det transportuesin më të madh të naftës, i cili llogaritet sa madhësia e tre fushave futbolli. Ania e quajtur udhëtimi i ri është transportuesi i parë i zgjuar në botë dhe ka një kapacitet të ngarkimi prej 308.000 tonë. Sistemi i instaluar inteligjent bën të mundur që Super Ania të komandohet me autopilot dhe gjithashtu realizon menaxhimin inteligjent të ngarkesave dhe çdo lloj funksioni tjetër. Naftëmbajtësja udhëtimi i ri u bë shtesa e fundit në flotën e madhe të kompanisë tregtare të gazit China Merchants dhe u dërgua në qytetin bregdetar të Dalian në Kinën Veri Lindore.